Përshëndetje miq të dashur. Përshëndetje. Ja ku e mbajta fjalën, thashë që tek video radhës do të jem aty dhe jam këtu, do sfidoj mamin, sepse mami më sfidovi mua faktikisht. Do bëjmë një lojë sot të dy, po një lojë tepër të bukur. Fëmijë sot nuk i kemi. Për arsye se kjo lojë nuk bëhet me fëmijët, kjo lojë është pak për të rriturit, po për fëmijët është që të qeshin fëmijët me ne. Kemi një challenge me tërmend tepër të fortë. Do flasim, do ham, do pim dhe do të frym. Por me këto. Është e pamundur, më dëgjon. Nuk e di. Ti mua më sfidove, unë e pranova sfidën tënde, do ta bëjmë të dy bashk lojën, shohim kush do fitoj. Do fitoj ai që do ket me pak frymë poshtë. Jo, nuk është për frymë. Do kafshojmë nga treja në secilën, okay? Ato që do ham. Këto e kemi për mos u mbytur. Shikojni deri në fund se është me tërmend për të mbajtur lotët. Fillojmë. Aha. Aha. E fillojnë që tani që haqeshin. Atere, e hara, dëhan. Të hari s'ka da të shikaj se si do t'i hanë. Në këtë djemë këtë tani, s'ka rëndësi, ju e është doni dhe i qeshni. Sekreti lojë është nga të shikoj, se do qeshin të dy njëri tjetëri. Tre ti tre unë. Shete shete unë ërko. Një? Hiloj! Një. Ja në dhe tre. Këtë e zhu pa të të ha. Një e zera, shumë e një e zera. Në fund të që ka kush nga një gjinë. Në shi, grahë uri. Di. Ërdra. Ërdra. Je në regull. Në në dhe ha, je. Do nge në kryka. Në gëtë. Të van. A. Një? Aja, në ga. Ase. Shërë! Në, haha. Ose më honi. E ka shëtë. E kam kam shuar trepo, je. Oke. Që ka së ka ka shëtë, oj? Së ka ka shëtë, oj? Po pa të kanë. Ashtë dojë. Tre. E shumë e vështirë dhe thua është vë. Edhe. Ajde. Ne asaj të hrasin, gjitha është. Dje nga një në tha të fe hëdë. Gjeni se qërë është. Tre. Kështë e hrimi e hikët. Eshte ha... Eshte e pa ndër. Kështë e hrimi e hikët. Një. Tret. Yeah.
Ja është religjën, ja! Edhe këta! Je gati? As me gjë. Sa ti në mes të dinërit? Ka në rrëm dhe 3 hërë, 4 hërë, dhe se ka gjetër. Gati? Tani dhe fetojëm. Si ja të shikajme. Një, dhe, tre. Look at the other. Raundi hundi. Kemi arësir, rasë dhe këshirë. Se të janë kështë prani, ka rëndësi. Akërë. Dhe ha, edhe arësirën. Se hangë dhe në shirën. Gati. Ka varë. Edhe një tre. Ha? Kahër. Mishtë të dashur e patë edhe vetë se kush fitovi challenge-in. Pra ndaj, e more vese si e sfida kur mund t'i bësh burit. Ligjin e bën buri. Gjithmon. Pra ndaj nuk visi gjithmon do fitoj. Mishtë të dashur, ju që s'keni bërë subscribe, është momenti që t'a shtypni, të bërë një subscribe kanalin tonë, sepse ne bëjmë shumë video. Faktik ishtë janë për fëmi, po kjo e sot mja ishte për të qeshu akoma më shumë fëmijet me ne. Ne si gjithmon një urojmë fatë. Mirupafshi. Në videon tjetër.